Ej, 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 hajde Marko, hajde Marko, 3, 2, 1. Hajde, të shkë. Ti e goca jeme. Hajde, thuje, thuje. Ti thuje, marë, ti e goca jeme, unë të dua Ti shumë. e goca jeme, unë të dua shumë. Ta në ta mit, as nuk pres, as i pres. Prit, ha, ha, ha. Thuje. Ti e goca jeme, unë për di për mu. Unë veç jam, unë e ti edhe unë. Unë s'du me di për ty, unë s'du me di për unë. 3, 2, 1, ta futi gë ush, edhe 1, 2, 3, edhe 4, 5, 6. Ti nuk din për mu, unë të futi rasht. Ta na bëmen, qa e kire bëth. 15 inch might tear out your curse. 16 inch might four out your burst. Put it in the nine and suck it in the purse. 15 inch try cover your chest. 14 inch and Nana does the rest. Yeah. Tash it. Na, na, he. He, he, he. He, he, non. Që me thonë? Ti e goca jeme. Hajde, ti e goca eme, hajde. Ti e goca eme, unë të dua shumë, se ke flokët ka qërrela, edhe si ti e ke të zë. Bukurosh. Ja! Ja! Tash unë, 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 unë. Ti e goca jeme, unë nuk du me ditë për ty. Kur është Marko 5 vjeç, unë jam 2. Unë e Marko jena shumë miq. E pa i Marko, thaj hello you bitch. Hala, bitch. Prit, prit, prit. Unë jam me nanën. Unë edhe nana. Ta nanën. Hajde, o mo. Ti e goca jeme, unë të du shumë, unë i marrë kërpullat, edhe i haj shumë. Unë e nana, jena të nejtë të soli, jena të i marrë domatat, edhe ftoj fut të foli. Prit, prit. Kam një gja me të thonë ju Që ke që që ke dhe me thonë? e du gjithkush shumë Ti e? Do në gjithë thonë dhe shumë? Do dy në gjithë... minuta iku. Po pse i 2 minuta? Ti pas e do në shumë. Isha të gra biciklet një ditë. E qa e gjithë që në... E qa Edhe në... vrava kryte. Oh, Ke vrave? oh, shpirti jam. O bëzove? Okay, that's enough. Ti e djali jeme edhe goca jeme. Ne jena shok edhe ne jena miq. Kur të thirri domaten, e thirri, oh bitch, Fucking hajde na jep një gja me hunger. Oh bitch, i thirri babit me i thon bitchit. Hajde poshtë kukli edhe hajm më mish. Unë e babi shkojmë te mishi edhe hajm mish prej kuklit. Shkojmë me domatet, shkojmë me ata. Marko dhe unë jena shumë shok. Nana Leza është këtu, ajo tha që ka me rrit qenin Mateo, sot. Mateo, shomi. Unë edhe babi i ke me hangër pesh 3, 2 njerëz veç me resht. Unë nuk di për me di për ty. Unë veç gjege pesht. 300 kilo unë da futin pesht. Yeah, 15 inch might carve out your chest. Nana din qa unë jam të full për se din. Kur ishta unë e vogël, kjo më nejti me mu. Mati si beb, kur ishta unë 7. Kur isha unë i vogël, flejta me nanën, ajo tha sa vjeç je ti, unë thash 11. Unë e nana, jena shumë shok, kur e pojnën, I say hello you cock. Yeah!